Tash po. Po që tash është mirë. Super, e ku jeni kështu? Jena pe kushëm lija, t'ka vina për për dyje. Po, e mrapa, kush është? Vlau, që kjo që koni arrestum, edhe dhondre. Përshëndetje, që gjeni? E nala petë kamera, diçka, s'pe dip se. Nalë, se po ma nalin me kontrasin. Okej. Okay. Ajde 2 minuta. Që është na? A e një mirë, dema. Që e mirë, jo, këndi. A më nëshme nga kalëcu pak është historikon shkurt, që shka ndodhë që ju kanë arrestu? Dhe ishëm duke shku në Gjermani, në partijem part fakt, në këtë dhondrë një minis. Të kalu mërdorën, policë civil që këshin ordu direkt për i Beogradit. Tha du të më ndalu, nuk kanë kanë kaldu e arsye kur gjo. Edhe në kanë dërgu direkt për kushunli. Me shfar veture, e një kanë me veture të targat të Gjermanis apo të Kosovës? Jo, ne e në kanë me targa RKS. RKS. Edhe Meri Markja, përshkak që kemë na një kompani që bortin vetura. Po. Edhe ishim atje duke shku me morë një veturë. Që shu prezentu në ata? Do në thënë e keni kalu pikën kufitare, e keni kalu pasaportën. Po, i dhamë dokumentat. Po. Edhe ai polici që ishte brenda aty, tha vetëm parku veturën, e shkoi dërzoj dokumentat e policë civil. Gjë që nuk më ka ndodhë asë njerë që 7 vite që kaloj. E ata civil të apate në e farshaja dika, apo vetë shkenë kështu? Vetë morë në trup edhe njëre okay. Ka posë një pesë, kur gjo ma shumë. Tha që duhet në ordën kushëm li, anglisht nuk dishin, Shqip ju, na servisht ju, dhe në sa e thira një që mëjke më në përthy, ata vece në shkrujtën në atë raportin e tyre dhe në dërgun për kushëmli. E për çka, qëfar arsye në fillim ju dhanë? Për më vetëm në kushëmli, 2 orë 3 nuk nga kanë tregu enda arsyen, edhe pëse atë kishte përthy që mëjshin me nga tregu. Pas taj nga tregoj arsyen avokati që ka i shtetit, që orë prej direkt prej shtetit. Aja, kanë bërë mundësin ata me pas i avokat jujin, a vetë ja kanë saktun, ja? Jo, vetëm avokatin e vetë. Po, a e kësërbë kja, po, avokati? Edhe, po, sërbë. Okej. Okay. Edhe pas asoj, e cilë me në tregoj për qa është arsyga, me datën 2-3-2022, po. Gjoja se disa kontenjer të një kompanije shpedicimi, këtë në mërdarë, po. ishin dëmtu, dhe tha dyshojmë se jeni ju. E që ishë dyshojnë, a ju të regu në basë, a jenë gjizema? Kur far ma të voglin argument nuk e kam pasë. Vetëm se dyshim. Dyshim. Pas taj, për posë atyre dy politve, Për posë atyre dy civilve, të tjeret në thonin, u silëshin shumë mirë, perfekt, dhe në thonin që kjo është vetëm politikë, s'ka të bëj këtu me kontinjerë. Ata policë tjerë që atë jenë kushëm lidë, më kërë një shku? Direkt policë të kushëm lidë, po. Dhe më, ata jo kanë bëmë e dhije që kjo nuk ka nëjfar dyshimi të bazumë, po veç është qështë politikë. Jo, nuk ka kur që të bazumë, kjo është vetëm politikë. Ashtu në ushprenin policë në uniformë që ishin. E ku ju kanë majtë ato në parabërgjim, a jeni ka me një qeli, a jeni ka me një dhomë, me dikan tjetër, apo? Prej atu ku shku, mi shkonë dhe dy persona tjerë, dy shofer kamionës, që e këshin bloku edhe kamionët në mërdarë, paranesh. Kosovar edhe ata, po? Dy orë paranesh. Për të njëjtën akuzë. Pas taj, prej atu i të nga caktu në mosën 48 orë në dalis, nga dërgun, se atu s'kish pos vend, nga dërgun në Prokuplje, që është 40 km më largë. E me qëka jo dërgun atje? Me vetur të policisë të që i bortin të arrestori. E që shka qenë sielja atyre ndaj juve? Sielja policve tjerë, për posë dy civilve edhe polici që ja dërgoj dokumentat, ishte shumë e mirë. Shkum në Prokuplje, ata në vazhdunë në shkru, më në planu në qelin, që ishte përmbajtje. Dhe kur e pa në arsyen qeshën, edhe e selin kukën. Do me thonë ata krejt e kanë ditë, qka është falojë është kaluhet, apo? Ata sikur se gjithë dhe dishin që është puna, do me thonë që si jem fajtore, si jem
Okej. Denim atë, dhe më thonë, deri sot prej partje. Sot e kemi pas gjyqin këtu. Me të katër të nga kam pru këtu, dhe më thonë, katër persona. E me asfar arsytimi, thash ju lirun? Pa bazë, dhe më thonë, pa argumente. Pa bazë, pa argumente. E këtu në qeli në prekuplje, a i në kanë vetëm ju dhe, apo kanë qenë të tjertë? Jo, ata dy kanë fut një qeli tjetër, ne dyve një qeli tjetër, kushtet ishin jo njerëzore. Se a mëshme në kalëzu paka shumë që shukon qelia? Po qelia ishte 4 me 2, një toalet papastër, një qelia papastër, shtretër shumë të këshi, pa batanije, pa... Shumë keqë. E sëllia gardianve atë në juve, a edishin e ta qeni në shqiptarjo? Po edishin, nuk ka plos provokime, janë sëllë shumë mirë. E ata burgosërit e tjerë, a ju ka ra pak me ta tjerë që kanë qenë atë në? Neve nuk në kanë liru asë pa uzë asë kur gjo, në kanë gojtë vetëm qeli. Sa orë ju ka nejtë me, sa orë ju ra me nejtë visë qeli? Në ka ra me nejtë qeli më shumë se 30 orë. Prej orës 10 e gjysë par dje, par pronë. E deri sot gjithë si një dola? Jo, deri sot s'kan kalon me dola. A ju kanë jopë me hangër? Me hangër po. Me hangër kanë jopë, po ushqimi... Me hangër në kanë jopë, po se kemi hangër. Për e me... E qështë 30 orë najtët pa hangër? Po, për ju kuptoj pak me dola. 30 orë najtët pa hangër, heç kur që, ha? Pa hangër... Pa hangër, pa pi... Nështë ta në kam su pak edhe... E agjerimi Ramazanit. Edhe s'ke shumë ljarë, tashti. Po, edhe s'ke shumë ljarë, me t'ashtë rejë. Okej, e tashti e që e një liru, tashti atë në mishkua për në Gjermani, a keni në farë pëngese, apo tutëni me shmirat rrugës njajtë? Jo, për nuk është që tutëm, për nuk kem nevoj, pasi që edhe parë që ishë ndalu lëvizjet. Nuk kem nevoj njerë me shku. Tashti dhe në mënetë pëso, pak, a? Nëse dojnë me shku, është rruga për malë zi, krati, është 200 metra ma gjatë, po është ma e sigur. Oke, është edhe tjetëri me tyja të afera, po? Po, është edhe kjo. Oke, a dëshiran me folajnë pak me në tregu, apo e krejve? Nuk të është gjenje se këti se goti flejt, këtë pa flejt. Oke, edhe një pytje të funit edhe, po ju kuptaj, a keni komuniku me familjarë, që shukon mundësia që e ka një apata? A ka posë shansi me komuniku me familjarë të ju? Vetë më mbrengë që e kom posë është e familjarët, se sa mërzitën e sa, se për vete paka shumë njëre për balanë, po kuptar? Po për familjarët e kemi posë pak më... A keni posë dhejt mi thirë, a i keni thirë, mi ju të regu që jeni njërë? Jo, nuk kena mujtë një tjirë, vetëm... Që është 30 orë këta ka nejtë pa ditë për juve kur gjoha? Deri sa kemi shku ato, unë e këmë bërë një telefonosit shpejt, pam po policët, deri sa ma kanë marë telefonin, dhe është fjalla rrugës. A, okej, do më masi ju kanë dollë në kofe? Po, edhe ma, asë në unë e kam fikë telefonat, kur gjoha, asë një... Deri sot, deri sot. Sot, para gjyqit, pak para gjyqit në lejun me full për mes një telefonit të tyne. Më kërë e thira vloj kështë pasor të. Oke. E atina i kanë zirë problemën e se në kofe, jo? Jo. Oke. Jo nuk i kanë zirë. Atë, në punat e kufinit nuk ka qenë që ka pos gjdo njoni që ka hy. Ajo u konë kërkush kanë dashtë. 4, 5, 6 i kanë marë dhe marë nështë atë në ditë nuk kanë prej për kërë. Unë e 2 orë ma përpara, tregova që kemë kompaninë e transportit, e mërgjimtarës kishëm bitë rrugë 20 km ofër kufirit, 2 orë më para isha me karotret, e mora atë mërgjimtarën pa kur farë problemi. Dhe më thënë nuk ka qenë në sistema e punajve, kënë e ka zhjedh i ka dërgu. Oke, edhe një pytje, diasporës, ta shqipo vikni naj. Në bësaj në eksperiences tonë, a ja u rekomandon me Iraka Serbia, jo? Diasporës nuk e kësha rekomandu me Iraka Serbia. Ka rrugë tjera, është shkoku i gjendjes. Minimum dhe viso qëtësuhet pak gjendja. Përshka këse
ata i din tash edhe më mirë se kanë pushim shkurt, me bomë ndalu është pak. Kanë drejt 3 muaj me dhon para burgim. Po. Sëse na kemi çtu për asoj se kur pa që s'kan bazë për gjo. Okay. Po, mundën një diçka sa do të vogël një ekses me një tjerë problemet mëja, për gjo e ishtë. Okej, okay, tash ti, ka e tjeti, do shku të shpia, po? Po, të po të jeves. Të po të jeves, okej. Okay. A ke folë me familjarë, a je martu më se dikan, a ke dikan të afer për pas nanës babes, shtu a? Po, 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 okay. Po, okej, okay. Super. Falim derit shumë, po. Qëndave, historin. Shumë fan derit dhe për juve. Për rrugë të mbarë, edhe i takam familjarës mirë. Shumë fan derit. Ciao. Shumë fan derit. Dhe gjohë mi për një rrugë.